كوين يوتيوبر كوين جيمر رامي صارت من جيم كوست تي في يونيو ماتس يوم شتو كوش كابريك باوز تو كوش هاد تفول او غافي غا كوش غافي يا كوش اونه شوكي باش شتو تشكا دوت مي بونا تا شا كان يفيم كتو كونتات بنزيني تلو ادني يو كيري مور مي لفتو منيفا اتش شو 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 اخ تو اسي كومبا واس سبوي ميدال بريش تو اسي كومبا O, lune si posh. Ka janë atu, ka janë atu ata. E, diqka kam kërset. Ska qonë, ma s'ka të dojtë për kërset me ti. Pa i rituar dhe jo, djemë se. Jo. Se kanë menen me ordë ta. Që jau kjerët, që jau kjerët, që jau kjerët. O! Erdhën. O, a e kopi dikon, ja. Që stik i bomba pas kanë ata. E, po ju duoni në mes në ardhë, me na myj, me na asineve. Me na shkel, o, erdhë. O, që se kom shkel, këto e... Pistetit, ma porto. E, qysh tu me? Mas pyta unë e tyja? Zdi, va, unë mu mdoll fitus. Fitun. Unë e fitova, se unë e kërë gjo. Oke, a e gati gafi. E, a e myte ti këta, a jo? Jo, se ti i kishkel njoni ka kërstit. Ta shna du t'piktujt ata me këcu edhe nga mirok. Rundi nëmër 2. Ata munden me i tash për vundi me nga shkel, bur. Me ci shuki gafi une. Ajde. Qës prej që saj e une s'munden. Po e lemi muta. Lemi mërë muta. Qe, qe. Jo, këceni, këceni, mës hajde një për poshtit, ma bukur do. Ale, hajde, që njerë pja e pim shonë zë për këceni. Ajde, aje gati gati. Përse dhe, përse nisë, përse nisë. Nisë numëre? Nisë. Përse që, që të gjujtë. Që të gjujtë pisat. Aje kopin, aje kopin. Kuku! Rëjë shëfrisit ka pa ty në kry mërë borë. Ja, meci, ja. Qështë ka meci, u me ty. Qështë ka gjeta, kapi. Që që ka gjitha? O shabë? Gafi ka shku. Rojo tash, rojo. O, o. Qaki që, a, ka marrë blindin e. A, mo smundet me hi për fundi me blind. Po vish, ju këcej për mi. A, dade, këce? Zolla kur gjo zë më bën. Jo, jo, folti, jo që zë të bën. Pas njoni së më perokni. Bum! Bum! Aaaa, ku e gjeti këto mërë? Bra! Sko me kësi e? Ani, sko. Ani, e. A sko, a? A sko, a? Sko, a? Gap i ru. Vala, ta është duhet me të porën mirok se na ekin. Po, vala. Ate më stiluem me shku të blindi. Që blindi ko ka edhe këtu e? Merë. Për në me a? Po. Jaja, sot, kjeri policie, sot aty. Ere, me qënë, une me kësi kjerit. Qërë si kanë qita atje, stiki bomba aty. Ku që shë laga qita, alë tija laga qita qita. Mo, mo. Ku jetë mërë është zolla të ne. Ade ketë në jump, ta këcejmë për mbit, ju këcejmë. Ade shtu, ade shtu, shtu, apë ta qëtë na i sanë, gafi. Ha, njerdi. Aaaaah! Se ta marrë blindin e, mora. Kanë me na vyt, kanë me na qo. Ma i po. A ki snajpa? A tërë, ngrën një u kokën. Oh, ku beta! A, shkoj qaj! Bra! Shka bon e meci, shka bon e meci! Meci blinde, u gliqirat aty e. Qysh u gliqirat e. Merë shuki me blind, hajde. Hinju që ti ka dole, bravo. Shku gjosë më ka me po matë ki. A i ti i pari shkove. Qërë edhe kjo? Mytë me edhe qëta, meru me këta. Fitu fluturu shka. Edhe me ti ne myta, ajte. Fitu. Ate, që i kushu fitus? Na. Ani rinna, ani. Ale, ale, ta shëmohë. E, adin që shë më ngule, s'mund është me besua. Ja kjo, keq me blind burë, keq është. Shuki, të presim dytë, si të vjen blind, po, po. A jo, s'po marim më blinda. Alë që ju asna.
S'po marim, s'po marim. A e ti se ta shta marim, apo mendon ti se s'marim ta? Jo, jo, s'marim, s'marim. Aaa. Mos ma mer tajmen, ma gafi. A ju besohet juve? Juve japanxive, thuj. Po dhe, a ju besohet. Interesant gëtaja kur se ka bo mulej. A s'ka e lajkush ajo? Ja. Që më thonë pas ka adhëm pëtë? Merë qëta qëtu? Qitën, aha. Zia u. Hyp kapi, hyp! Futja që ty. Futja që ty që? Hyp kapi, adhe t'hak merëm. X-et e dytë kanë marrë me blinda. Ku po doni me ik? Ku po doni me ik? E ku më qa shukin. Nuk është interesant pi pushtit be. Nuk ko falje pas. Ku shkëm që ka me bo u bre? Smundin që me bo kur gjo. Dime dy, shumë derb jo ka shkallë. Po veç këto smundin me bo kur gjo. Ta shëllu, na e marim, lindin e lëveve, qështu të zgot. Dej se pa. Ja, duhet me gjithë një zgjidhje këto, ka zgjidhje. Ka zgjidhje veç mu pajtu, për shumë mu mësë me marë blindin. Ja, veç mësë me... Veç... ka zgjidhje, rënofshin zollat. Po dhe... Rënofshin zollat. Sen s'mujti zolla me t'bo, ta futa aty blind. Po bo veç, duhet një 3-4 copa dhe t'kallëzaj a i ban as i ban. Aaa, duhet mi ahir 3-4 copa. Po. Dhe me thonë ka dy herë, edhe apëshe që ka është gjosa. Nishtë neve së të përna e bëzolla. Po dhe neve së të në e bëzolla. Ejsh. Që dy herë anë tia. Aj, që përna vinë anë tia dhe për... Ej, na na na. Ani ani rinna, ani ani pinna, bebe. E myta! Majra! Që shekovitej. Po jam dalj, jam dalj. Kom dasht me gjujt stiki bomba prej. O, ik shuki. Yti. E, pishtujt kom provu me gjujt stiki bomba s'ka bujta. Këta o shuki se t'kom t'fort. E di beza marune. Shko mbere blindin mëre? Qa? Job. Psa? Ane edhe pa blind pe bojmë pra. Ti pi mërë tash. E ndroj unë e kjerin? Shkene, shkene. Oru ju ka tërë, tërë, tërë. Ha, e hongre shuki. Uuu, në do të të të. Ku pa shkajnë, me? Ku pa shkajnë? A tash se hongre? Ska tërë. Tash ta e marim blindin edhe në hecen. Unë e se ku majt, e ku majt fjallën. Edhe që ku më shku poshtë mi shkel. Ani? Jo, jo, me shkel s'ka dert, me shkel, mund është me nga shkel. A blindin më së mërë. Nuk është interesant, se pi poshtit me njerë për shkelej. Jo, ti doshu, jep ja zola në është shkel. Mu ishme ik majtas, ti drejt më srinë mes. Ti, basitin me shku. Me ciko, me ti thuj komët. Hade. Sa katë ku me t'lënë, me ci. Hade, hade. E që lema mërë nëj zol? Mërë, mërë. I mblalli ketë, backi. Oooo, shit! Pojdi! Po, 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 shpejt mi... Unë është me myt! Shpejt mi eliminove, mor bur! A i e ka të dyta? Dyti e heke! Fu, saj fort! Mos mi eliminove që ka të shpejt, bërbat! Na majtëm fjallën, a? Pse qa o bo, a mos e majtëm na fjallën tash? Ja, ja, veç ati pa thëm... Shuki që të ki pak maj... Pa majta fjallën unë, s'du me marrë blindi se ma interesant bërët! No, okej, hajde tash, të këshujim ju apë mërë një. Unë e se marrë. Asë unë e se marrë. Finaljar, unë dishto. Unë e po këmë qef me botë diqka interesant, atë din mlez, mlez, mos mlez, s'ka dërë. Edhe pak pare deshta me botë diqka interesant, po s'mlezi. Dhe ma mora që ato qërë. Mere mora që ku i ki këto una. Ikat, ikat, ikat. Kejtë votë po i merë. Diririririr. E na na na, ani ani rinna, ani ani pinna, bebe. Sa e telefonin,
E di se di, e di undihim. Letin ma undihim. Ush, rrisë, u ka gjusht. Të gjujt bomba pisi, pia tjejt. A se kopi kërkon, a? Aaaa, më kopi mi. Se ku sa keqëm? Që që, oh, ka hyp atje. A se ka e ko? A, pisi. E, ke që posht ko e ki, që posht ko e ki? Që më shuki posht? Ik shuki? Shkojnë bas shuki, shkojnë bas, shkojnë bas, ta mbysim që su që. Që të mërë e kafi? Ja, ja, spero ko bas. Qka s'ki dit, ej? Pre, shkojnë që ati. Atmar? Pre, merëm, merëm, shkojnë t'ja ndrojmë unën. Hajt, nisu atona, nisu. Hajt, upe. Nisu. Dy me një. Pe bojmë një tre, se. E, kafi snajpe. E, kafi snajpe. Hajde, hajde. Hajde të këshim qa po bojmë këta djemë bloshat. Shumë sorra po fletërojnë. Shko shumë gjimyte. U kry. Ajo është gjimytën. E thejna në akullit, ty përshkjo. Mu arzitën që do sistemet. Më të vetën. Edhe ti jenë to, baby mosaro, kur dush, edhe kur do. E, sa fa. Të mytëm, mas këna, hec mytëm. Hade bre, mu, që mërë ka. Haj. Moj, sa në zvinë meci. Me sta dini që gafi ka me fitu. Oj, kësit kapi. O, me të shukin, me të! Edhe ti e në to. Ikaj, skopu ikaj. O! Mësaro, kur dush e... Skopu ikaj, skopu ikaj. Kjetë, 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 bravo, bravo! O, match, winner! Yes! Shukim, se vërë burë bërë e gore. Se vërë shukim, vërë bërë që një gjestë. Një vërë një copa, një gjepë. A, shukim. Një shmush, më të tjë bë gjepë. Shoku më mendë se u ka përqyqë kjo video, mos rëmë po share, like, comment dhe share video dhe shme. Youtubera, falënderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka përqyqë kjo video, prekini like edhe boni një share. Shijem.